pasur edhe një vëmendje të shtuar veçanërisht gjatë 2 viteve të fundit në Maqedoni, për sa kohë ajo vazhdon të jetë e bllokuar në procesin e saj të antarësimit në BE. Ndërkohë që tash pushteti i VMRO-DPMNE-s ka një konsolidim në shifra totale, nuk ka një numër më të madh të votuesve, sepse në përgjithësi numri i votuesve ka patur një rënje, dhe kjo është reflektuar pak a shumë në të gjitha partitë politike, por si pozita politike, VMRO-DPMNE-ja duket të konsoliduar. Ndërsa në anën e partive politike shqiptare, ajo që u vure edhe në zgjedhjet e fundit, një pluralitet në skenën e partive politike shqiptare me Partinë Vlen, duket që vazhdon dhe kjo drejt rrugës së konsolidimit me numrin e komunave që ka fituar deri tani, por dhe të tjerave që shkojnë drejt balotazhit, por që duket se Vlen ka një epërsi dhe pavarësisht se në numër total BDI-ja ka një numër më të madh votash, përsëri në numër të komunave të paktën deri tani, siç thuhet, Vlen ka një lloj epërsie. Po ashtu bën përshtypje veçanërisht për shembull gara që ka pasur mes dy figurave të larta politike, si Osmani, që ka qenë ish zëvendës kryeministër dhe ministër në qeverinë dhe i partisë së BDI-s, me zëvendës kryeministrin dhe ministrin e mjedisit aktual, që ishte i koalicionit Vlen, kur ky fundit duket se do të fitojë edhe zgjedhjet atje, sepse zoti Osmani, me sa lexova edhe në media, ka pranuar humbjen në një farë mënyrë dhe ka uruar edhe zotin Mexhiti që i fitoi këtë zgjedhje në Çajir. Kështu që ka një zhvillim relativisht të ri, le të themi, në skenën politike të partive shqiptare, dhe zoti Ali Ahmeti, i cili ka dominuar për të paktën 20 vitet e fundit politikën mes shqiptarëve atje, ka marrë një goditje në një farë mënyre, gjë që edhe pritej, nuk ishte surprizë, pritej, megjithëse nuk dije për masa deri ku do të shkonte. Por shiko, ky është një rezultat që mund të lexohet në dy mënyra. Nga njëra anë duket që shqiptarët duket si të ndarë me njëri tjetrin, pra ti nuk ke një maksimizim të votës shqiptare. Por nga ana tjetër, pluraliteti i partive politike atje, unë besoj që mund edhe t'i bëjnë mirë, edhe i bën mirë edhe shqiptarëve, sepse dhe ata kanë të drejtën të zgjedhin, pra nuk është se shqiptarët nuk duhet të kenë asnjë alternativë. Duhet të jenë në të njëjtën parti vetëm se janë shqiptar. Kanë dhe ata drejtën të kenë mendime ndryshme. Dhe ajo që do ishte e rëndësishme është që çdo alternativë që vjen ta forcojë pozitën e shqiptarëve atje dhe ta bëjë jetën e tyre njësoj në terma të statusit të tyre si qytetarë të barabartë të Republikës së Maqedonisë. Dhe deri tani të paktën kemi parë që nuk është të ka kaluar një qeverisje pa probleme, kjo e VMRO-DPMNE-s dhe pa kontestime edhe në terma nacionaliste dhe në kuptimin e mosmarrëveshjeve ndëretnike, por duket se deri tani nuk kanë patur atë përmas aq të madhe dhe aq të fortë, përkundrazi, po të shikoni për shembull deklaratat e deri tanishme të VMRO-DPMNE-s janë përpjekur që ta largojnë këtë konotacionin e etno-nacionalizmin dhe ta lënë tek partitë të tjera, dhe deri diku janë treguar të kujdesshëm të paktën në këtë lexim të parë të rezultatit. Megjithatë, mendoj që do duhet shihet qeverisja në 4 vite të plota për të parë realisht se si do të jetë pozita e shqiptarëve, edhe si faktor politik, po edhe si qytetar në kuptimin e të drejtave, dhe se si do duhet përballet dhe VMRO-DPMNE-ja me problemet që ka edhe në procesin e antarësimit në BE, sepse aty është vendi ku përplasen, le të themi, këto rrymat për shkak të problemeve që ka aktualisht me Bullgarinë. Po, këtu pak të parë duhet të themi që ka një konsolidim të njëjtave rezultate që pam edhe në zgjedhjet e përgjithshme. Shumë shkurt për çështjen e integrimit